Ne kemi dëgjuar raste të dhunës në familje, kemi parë ndoshta jo video, po kemi parë dëshmi, të cilat janë bërë, pakon janë të rralla videot që dalin brenda ambientit të banesës ku jeton njëri apo ish bashortja apo bashorti. Por ajo që bën më të rënd këtë ngjarje, përveç asaj që tham që është e dënueshme, qoftë nga opinioni, po dhe ligjërisht dhuna në familje, kushdo që ta kryejë ato, ish bashortja apo bashorti në këtë rast, është niveli i këtyre dy personave të cilët janë përfshirë në këtë konflikt, që njëri është është pasardhës një mbreti i ka qenë udhëheqës i këtij vendi, dhe vajza është rrjedhur nga një familje shumë lart intelektuale. Dhe kur mendon që ky lloj niveli arrin të shkojë në këtë lloj situate, çfarë ku është shoqëria jonë? Për sa i përket videos, është hedhur akuza nga ana e princit, ku thuhet që videot kanë dalë nga policia ose prokuroria. Një veprim shumë i rëndë nga ana e këtyre strukturave. Dhe besoj se duhet jenë në një proces hetimi, po me thënë drejtën në reagoja duke thënë hetoni këtë, kemi ngel duke kërku hetim brenda strukturave të sigurisë, në vend që të kërkojmë hetim për problematikat apo për ngjarjet e rënda që po na ndodhin, siç ishte edhe ngjarja e djeshme e Lezhës që ndodhi pranë një shkolle ku jo u rrezikua jeta e tre personave apo personi tjetër që i cili u sulmua, po u rrezikua dhe jeta e fëmijëve e gjithë e komunitetit për ngjarje kaq të rënda që po ndodhi. Tani duhet kërkojmë dhe llogari, dhe të kërkojmë dhe të hetohen ngjarje brenda institucioneve. E papranueshme të dalë një video e tillë, nuk e ndihmon shoqërinë. Mirë, nuk e di mende se si ka dalë, ka akuza nga palët. Akuzat janë nga personi i cili ka dhënë video. Dhe nëse kjo ka dalë nga prokuroria dhe policia, është krejtësisht e gjithshme. Qofse princi ka bërë një shpërndarje aplikacioni, po sigurisht që e mban. Kështu që princi besoj se ka këtë lloj logjike që nuk mund të bëj akuza false, sepse e din që aparati i cili është përdorur për regjistrim i ka të ruajtur gjitha veprimet e bëra të mëtejshme. Pra ai është i vetëdijshëm kur thotë që unë nuk e kam shpërndar, përveç se ja kam vënë në dispozicion policisë. Policia thotë që unë se kam, por prokuroria është, domethënë, në një duhet hetuar. Në një rast kemi dy probleme shumë të rënda. Rasti i parë, niveli i personave të përfshirë në konflikt është një qasje e gabuar dhe është një imazh i gabuar për çfarë përcjell në opinion, që mund të ishte mbajtur më diskret edhe nga ana e policisë, mund të ishin bërë ato raportimet e nevojshme, por nuk ishte nevoja të bëheshe një buj kaq e madhe për këtë lloj zënke. Dhe ajo që është e tjetra, ne kemi pas raste kur informacionet kanë dalë edhe nga prokuroria e posaçme, ku ka pas pasoja të rënda, ku dosja e dumanit të penduarit të drejtësisë ka, vetëm nga informacionet e dala nga këto institucione, ka patur pasoja të rënda më mbrapa, të paktën me aq sa është në hetim edhe çfarë është publikuar në media. Okay. Kështu që në strukturat e sigurisë, prokuroria, gjykata dhe policia vuajnë për njerëz profesionistë. Vuajnë për njerëz të cilët kuptojnë se ku ndodhen, se është shumë e rëndësishme ta kuptosh se çfarë ke në dorë. Nuk është e rëndësishme se çfarë bën, po ta dish një herë në radhë parë se ku je ulur. Okay. Çfarë përgjegjësie ke për ato materiale dhe për ato informacione që disponon? Ke një lloj përgjegjësie përveç atyre që ligjërisht e ke të ndaluar dhe ke një kontratë që çdo informacion që është i klasifikuar dhe del me përgjegjësi, do të thotë që ne kemi mangësi shumë të vëlla në këtë lloj institucioni. Okay, ndërkohë, Faik, në mbyllje unë doja të flisnim pak edhe për politikën, sepse ka zhvillime interesante. A ka një mos marveshje mes Ilir Metës dhe Sali Berishës se i takon rrugës për para të opozitës? Nuk ka asnjë lloj mos marveshje. Rruga është kretë e qartë për gjithë opozitën dhe për gjithë popullin shqiptar, i cili tashmë gjendet
përball një sulmi të vazhdueshëm nga ana e një qeverie e cila ka kapur çdo lloj institucioni, kur them sulm është sulm në drejtim të ekonomisë, në drejtim të lirisë, në drejtim të veprimtarisë, të gjithë njerëzit e ndjejnë, të gjithë njerëzit i kanë xhepat me vete dhe e shikojnë se ku ndodhet ekonomia e tyre, të gjithë njerëzit janë përballë presioneve, të gjithë qytetarët po e shikojnë se si ministrat një pas një thirrën në dyert e spakut, një lloj sikur të shkojnë nëpër konferencë ndërkombëtare, qytetarët janë përballë faktit që kryeministri i tyre prej vitesh më nuk qeveris më vendin, por është në udhtime të gjata me kosto marramëndse që nuk i përshtaten asnjë populli që është mund të jenë vendet arabisë ku udhëheqin sheikët, e jo më një popull të varfër që nuk nxjerr dot 15 ditëshin e jo më të kalojë muajin pa u zhytur, pa marrë borxhe edhe për të arsimuar fëmijët, për të jetuar. Pra, përballë këtyre fakteve mendoj që është koha të mos shikojmë më atë që për dy vite është bërë opozita për plasja të brëndshme që janë të investuara deri diku edhe nga qeveria për të mbajtur ndezur, por është koha për të bërë një thirrje të gjithë qytetarëve, jo demokratëve, jo partisë tirisë, jo kushdo forcë politike e cila është e rreshtuar në opozitë, por të gjithë qytetarëve shqiptarë. Pas një lloj dallimi partiak, pas një lloj dallimi ekonomik apo pozicionesh shtetërore që mbajnë, kush është ndjen veten që duhet të japi një kontribut sado të vogël në të mirë të vendit, duhet bashkohet në një lëvizje të fuqishme opozitare kundër një regjimi i cili për gjithë ato që unë i thash më lart nuk meriton jo të shkojë deri në 2025-ën, por ndoshta as Marsi nuk e meriton që të jetë më në udhëheqje të këtij populli. Ka humbur çdo rrugë. Kemi një elitë politike që udhëheq me një pasuri marramëndse dhe kemi një popull të varfër në skajet më të fundit të ekonomisë. Pra, dy realitete të cilat më nuk duhet jetojnë bashkë. Këto qeveritarë që sot tetor i bëjnë spak, tetor i bëjnë zyrë, pra në 5 ditë punë nuk i bëjnë dot as 2 ditë punë në zyrat e tyre, por janë duke dhënë llogari për vjedhjet në këto institucione. Po ky është lajm i mirë. Është lajm i mirë, nuk është lajm i mirë fare. Okay, okay. Sepse do të thotë që nuk kemi 1, 2, 3, por ne kemi të gjithë kupolën drejtuese të cilat janë. Lajm i mirë që po i thrasim për të pyetur, jo. Po shpresoj që mos ngjelet vetëm në kuadrin e thirrjes për të pyetur, sepse nëse do jemi vetëm në pyetje, më keq akoma, të paktën të rrinë të zyrat, mos higin se po e marrin lekun, po paguhen për të shkuar në spak. Pra marrin rroga pse shkojnë në spak. Okay. Kjo nuk është normale. Këto zyrtarë, të cilët paraqiten çdo 2 ditë në spak, minimalisht të japin dorëheqje nga detyra. Minimalisht pak mos i paguim më. Ne kemi shumë kryetarë bashkish, shumë ministra që i paguim pse shkojnë para rrinë gjithë ditën në spaku.